Adoleshentët në ditët e sotme kalojnë një kohë shumë të madhe duke iu përkushtuar teknologjisë dhe rrjeteve sociale që ata kanë, por krejt e kundërta ndodh me Gjorgja Beqiraj, adoleshentja 17 vjeçare nga Tirana, e cila përpiqet t'i kushtojë mjaft kohë pikturës, e cila është pasioni i saj që në fëmijëri. Pas një pune disa vjeçare, Gjorgja Beqiraj sjell për herë të parë ekspozitën Cobëza Jete. Janë 16 punime ku pikasin cobëza natyre, cobëza folklori, veshje dhe muzikë. Një mozaik i mrekullueshëm i kontinentit afrikan si burim frymëzimi për këtë ekspozitë. Mjeshtërisht, Gjorgja nëpërmjet artit ka pasqyruar fise, tradita, zakone të mrekullueshme në momente të kristalizuara, ku në fokus nuk është detaj, por ngjyrat, format dhe ajo çka ato përcjellin. Ndër të tjera, ajo tregon për mikrofonin tonë se si ka lindur ky pasion dhe është zhvilluar më tej për t'u finalizuar me çeljen e ekspozitës së parë. Që në vogëli e kam patur një pasion shumë të madh artin dhe gjatë gjithë kohës që unë jam rritur dhe jam zhvilluar si një individ, ka patur një rëndësi shumë të madhe. Pra arti ka luajtur një rol jashtëzakonisht kryesor në formimin tim si një person, sepse kur një person merret me art, nuk fokusohet vetëm në bërjen një pikture apo të një skulpture, fokusohet që gjithë mësimet që në arti na mëson, ti zbatoj ato në çdo aspekt të jetës. Për shembull, diçka që mua arti më ka mësuar, sidomos gjatë momenti që hyra në adoleshencë dhe fillova të rritesha pak, ishte pjesa që nuk ka një mënyrë zgjidhje fikse për gjërat. Ka një shumë lëshmëri këndvështrimesh dhe si pasoj një shumë lëshmëri zjedhjesh. Dhe me hapin e kësa ekspozite, doja që këtë impact që arti kam bi mua, ti jepja një shtys dhe ti jepja vetes një sfida akoma më të madhe. Kjo vajzë talentuar ka rezultate të shkëlqyera në mësime, e ndërkohë që për këtë tregohet mjaft modeste, duke theksuar se edhe për mësimet shpenzon mjaft kohë, pasi sheh qartë të ardhmen e saj të mbështetur fort pas librave. Duhet të ti kushtosh kohë dhe artit që e ke pasion, por nuk duhet të lësh pas shkollën. Jo vetëm shkollën në aspektin skolastik, por shkollën në aspektin që të marrë dije. Sepse mendoj që duhet të kuptosh pak potencialin që ti ke, dhe këtë potencial ti të mundohesh të shfrytëzosh në maksimumin e ti. Kjo do të thotë që për veten time të paktën, unë sigurisht pjesë më të madhe të frymëzimit tim ja kushtoj arti, sepse është ajo që mua vetë më inspiron dhe me të ushqehem shpirtërisht, por shkolla merret me pjesën tjetër të edukimit tim. Gjorgja përcjell edhe një mesazh mjaft të denjë për bashkëmoshatarët e saj. Një mesazh që unë do të doja të transmetoja, qoftë edhe me këtë ekspozitë dhe këtë temë që kam zgjedhur dhe këto piktura, është pikërisht bukuria që mund të gjejmë kudo, nëse ne dimë të shohim. Bukuria që mund të gjejmë tek njerëz që janë rrënjësisht ndryshe nga ne, sepse ndryshe nuk është keq. Ndryshe thjesht është. Dhe është një bukuri në sensin më të lartë të fjalës, dhe njëkohësisht lidhet me dashurinë që mund të ndjejmë për këdo. Dashurinë që mund të ndjejmë qoftë edhe për një person që është në anën tjetër të botës, apo që nuk e njohim. Sepse në këtë epokë egoizmi ne harrojmë se esencialisht të gjithë jemi njësoj. Fytyra fizike është thjesht një fytyrë. Shpirti është ai që ka rëndësi dhe mund të ndjejmë dashuri për këdo, qoftë edhe për dikoj që sa po e njohëm, sepse dashuria është ndjenja jo më superiore, apo jo? Dhe të duash dikë, do të është të kujdesish për të. Dhe mendoj që në nevojitet pak për kujdesje, për të gjithë rrëdhonesh, do të ishte bota pak më e mirë. Kuratori i kësaj ekspozite, Agrona Sanaj, tregon se Gjorgja është mjaft e përkushtuar, ai beson në ardhmërinë dhe talentin e saj. Për mua është
është si person që ka prurje shumë shumë të mira në art. Kjo është vetëm fillimi. Rruga është e gjatë, po i startim i mirë dhe i fuqishëm është gjithmonë plus i madh. Shpresoj që edhe të ardhmen ta kemi Gjorgjin gjithmonë prezant me vepra arti, me punime edhe me ekspozita.